Aleluja, aleluja. Lezimi unë gjilë të shenjë si basë gjonit. Në mbrëmje po të asaj dite, të parën i javës, dërsa dyër të shtëpisë ku banonin zënësit ishin të mbyllura për i frikës e judenjëve, erdi Jezuzi, zuri vend mi distyre dhe u tha, pasha me ju, si u tha kështu, u tregoj duar dhe kraharorin, zënësit u gëzuan kure panë zotërin, mande e ju tha prap, pasha me ju, si kur se me dërgoj mua ati, ashtu unë po ju dërgoj ju, Si foli kështu, ku ka timbi ta dhe u tha, merë një shpirtin shendë, atyre që u e ju afalni më katët, u falen, e atyre që nuk ju afalni, nuk u falen. Fjala e Zotit. Mirë, nëse unë bëjt pjëtje, kur e festojnë krisht lindje në? Kur e festojnë lindje në krishtit? A jeni përgjigjur? Me 25 djetor, vërtet. Nëse unë bëjt një pjëtje tjetër, kur e festojmë lindjen e kishës sot në ditën e rishajeve në ditën e rishajeve dita e rishajeve është ajo ditë në të cilën ne të krishterët festojmë lindjen e kishës Dhe kisha e, si pas veprave të apostuive në përmjet shpirtit shend që e, mbi e, apostuit, e, që ishin një mbëdjet dhe bashkë me matin që zëvendeson të juden ishin prapë dy mbëdjet dhe e, shpirti e, zbret si e, gjukësjarri. si gjukë zjarri e, që e, mundësojnë apostuit që të flasin gjukët e tjera që flasin gjukët e tjera dhe që farë të të thotë kjo do të thotë që shpirti i mundson njerëzit të të, të i kalojnë frikën e tyre. Frika është armiku i par, armiku muj, më madh i bukurisë së njerëzit. Dhe shpirti i shenjt mundson njerëzit të flasin për të duke të i kaluar frikën e vet. Dhe e njerëzit u habitën kur apostujt bën një gjë të tillë. Çfarë do thotë kjo? do të thot që kur në flasim pa friki i prekin zemrat e njerëzve, kjo është ajo që ndodhë, kjo është bukuria më e madhe, shpirti shenjt është forsa hyinore që na aftëson të fitojmë frikat tona për të folur lirisht që të prekim zemrat e njerëzve as kush nuk ka unë gjelzuar, as kënd tjetër nëse nuk ka folur nga forësa e shpirtit shend, nëse nuk ka folur i përfëshirë në atë që thoshte, dhe kjo përfëshirje e duron shpirti sa e bukur kjo. Ëm, është pirti prandaj që na mundson të flasim pa frik. Ë dhe kjo është diçka që prek fort zemrat e njerëzve. Pastaj në ngjillin që kemi dëgjuar është Jezusi i vet që hukat mbi apostujt dhe duke bërë këtë ë dhuron shpirtin për faljen e, e e mëkatëve. Dhe unë gjillë i thutë, merë një shpirtin shenjtë, atyre që ju afalni mëkatët u falen, e atyre që nuk ju afalni nuk u falen, a e ne mund të mëndojmë, prandaj a njerëzit që ne nuk i falim, do të mbeten për gjithë pa faljen, ja jo, nuk është ku, nuk është ky kuptimi i tekstit. Kuptimi është që nëse nuk e japim ne faljen, kush do të falë? Ne, të krishterët, jemi ata që të pak të teorikisht të pasur një eksperiencë të dashurisë krishtit, që kanë njohur se sa pakushte është dashuria e Jezusit, një person që do dheri në fond, i disponuashem për të dhenë gjithë shka, të mbushur me këtë fri, me, të mbushur më falni, me këtë dashuri që ka emrin shpirti shend, edhe ne kemi aftësin, kemi mundësi ti falim të tjerët, dhe nëse nuk e bëjmë ne, nuk e rrinë të bëjmë të tjerët, ne i bëjmë gjërat të frumzuar, të mbushur me këtë shpirt që është dhurata hynore. Por i krishteri, si e merë faljen e mëkatëve? A e të gjëra. E, I krishteri është i falur e, para se të gjithë është në përmjet pak zemit, dhe e, së dyti është i falur në përmjet sakramentit të rëfimit, në përmjet sakramentit të pajtimit. Shumë njërës shkojnë shumë shpesh në mesh por e, nuk, e, nuk rëfehen shpesh. Kur ka qenë heraj fundit që i e rëfyër? A e kujtonë? e zakonisht sa shpesh rrëfekesh e si funksionon rrëfimi funksionon se kështu siç jemi mësuar të shkojmë në mesh kështu mund të mësohemi të rrëfehemi është një sakrament shumë i bukur sepse na dhuron pajtimin me hyrin pajtimin me veten shko feja jote të, të shpëtoi tha Jezusi, fë, dhe unë të falë në e mërtatit e të birit e të shpirtit shenjt, jap këtë falje, është një durat e madhe. Dhe disa herë është ndoshta është më e vështirë të marrësh pjesë në sakramentin e rëfimit se sa në mesh, se në mesh s'ka problem, nuk duhet të, të thuash asnjë fjalë. Në sakramentin e rrëfimit përkundër se je i ftuar të hapësh ndërgjegjen tënde, dhe disa herë sa e vështirë është, por është e vështirë sepse nuk jemi të mësuar të shohim brenda vetes. Kjo është hapja e parë, jo një rrëfim gjatë meshës për ta kryer detyrën. Jo, një rrëfim sepse kam parë me të vërtetë brenda vetes dhe kam dëshir për ti nxjerr gjërat. Dhe të kush i nxjerë, të prifti, prifti po i ka duar të shuguruar apa tjetër, por është edhe njeri, është njeri me dopsi, me gabime, me brishësi, edhe me paftës, edhe me, pe, edhe me aftësi, me gjërat mira, me duratat, pa tjetër, por një njeri, dhe nga që e ka mundësi për të kuptuar gabimin e të tjerëve, sepse edhe ai është mëkatar. Nëse pa pa rrëfehet, imagjinoni priftat të tjerët, do të thotë që të gjithë mëkatojnë edhe prifti dhe nga që është një person i dobët si të tjerët, mund të kuptoj, mund të ketë mëshirë për gabimin e të tjerëve si duhet të bëj kur rrëfehem, e si duhet të bëj një gjëja e parë, uh, falendero zotin që sigurisht në kokën e fundit i ka bërë shumë durata. Dhe pastaj, uh, para se ti thua shështdo me katë, e thua dy kuptimësi të jetë sate, e, um, kontradikta më të qarta, rrugët të gabuara, që jeta jote, ndoshtë të në kokën e fundit, e, kamar, dhe rëfej të gjitha të gjera që nuk ndërtojnë dashuri, të gjitha të gjera që nuk ndërtojnë e, vlazëri, e, të gjitha të gjera që nuk nalirojnë për një jetë si pas gjillit, me një fjalë, rëfej më katët kështu si që e, i kujtonë e, eh? eh, nuk duke të shkandalizoheni për atë që shëthën tani e, eh, më ka thënë një vajzë padre eh, por nëse eh, jam masturbuar a mund ta amarë kungimin e, eh, e eh, unë them merë kungimin dhe rëfeku si shpejti ma e madhe se më shira i zotis ka asgjë unë ju japë të këshil dhe edhe për mëkatet të tjera. Vetëm kur jemi në një mëkat me të vërtetë, E, që është shumë shumë e rëndë prit për para për para rëfehu dhe pastaj merë kungimin por e, për gjërat që janë më të vogla e, dhe pikrish për ato që vinë që kanë lidhje me trupin ton që është i dobet të zoti e di merë kungimin për rëfehu se shpejti e dhe pastaj në fund të të rrëfimit letë të join që prifti na sugeron dhe letë ta kryejmë Shpirti shenjt si pas fjalës së Jezusit në Ungjillin e Gjonit është dhënë për faljen më e mëkateve. Ë dhe fal shpirtit jemi falur dhe kemi aftësi për të falur. Shpirti na dorëzon jetën hyjnore, domethënë aftësi për të jetuar si fëmijë të hyjit. Të gjithë njerëzit mund të bëjnë gjëra të bukura, atë kriteret nuk bëjnë marrin. Marrin forcë ndritën faljen e hyjit për të jetuar si bitë hyjit. Dhe gjithë kjo quhet shpirti shenjt shenjtë, që nuk është një gjë, por është hyu i vit. Amen.